Më tele shikues të nderuar, ina këto me këtë gjallin, ina të utëja, ti shonë arkitektura, që ku e di unë e vëllat se dhe kjonë, amari zhver, ina të arkitektura, shtaj e zumë këtë gjallin, e që se kina zanat në të qesim për klasë, provim e vëllat, provim kje, shtaj ta bëjmë provimin pak më të le, kje një provim shtaj këtë të ne, që e më dha apish. Cili reper shqiptar tash më ka brendin e vetë veshjes? Noizi. Noizi, për që gjithë sak, Noizi. Kush e fitoj Oscarin për aktorin më të mirë në vitin 2006 maj? Dhe e kje drejqin. Mike. No. Po e njerë, me nda maj, qa e din duke da vëmë po? E din. Gëtuar. Mirdita, ka mundësi të ta bëjmë një quiz? Hajde, shkëm me pyetjen e parë. E dish rendin, se dish rendin. Nëse gabësh njerë, kje dritë e njerët gabësh. E në masandis kje dritë gabësh. Atërës shkëp. Në thoni emrin e njërit nga tre themeluesit e kompanijës iPhone. Olni, asë njëm, Apple. Steve Jobs. Bravos, taj mund t'i fitësh. Bravo. Vazhdojmë. No, prajtë pyetjen e ditë. Vazhdojmë me pyetjen e ditë. Kush ishte golashënuesi i parë në Premier League këtë sezon? 2016, nuk po 2017, 2018. No, me Noizi, o vla. Mohamed Salah. A ta kalzoj dhe kush? Ja kalzoj dhe kush, amë. Sa glan. Kush ish i ditë? Qepi, ma. Kush ish i ditë? A ishte... Vet i pari ish pi. Nëna shte i ditë se të kalzoj janë. O një vet... Prapa e! E nuk isha e. Vazhde me pjetjen e tretë. Mos e dish me lojen, o vla. Cili këngëtar do ta këndoj? No. Cilët këngëtar do ta këndojnë këngën e botrorit timi 18, një në shqiptar? Dua Lipa. Në kohë, shosh. Se ata jo, era i sret. En që të kush? Tjetër kusho? Oli aktor, i zi, katron. Ma i zi se unë. Ma i zi se taj më, ma i zi se taj më. Hajde, bërra. A, nuk, ma i zi se taj më. Hajde. Kujta, hajde. Ka ndima. Oho, ka ndima. Ndima sociale. Ndima, që? Ndima ekonomina. Ndima që kush? Që unë këtë dajfi? Bruda, që? Bruda, hajde taj Bruda, ndajfi. Cili këngëtar do t'a këndoj... No, cilët këngëtar do t'a këndojnë këngën e botrorit 2018 njën o shqiptare? Era i Srefi? Po. E në unë i zi një aktor, këngëtar, reper, kiti bo. E ne, ka shto, kombagjin me këtë punon. Hajde, Buras. Hajde, Buras. Shkojmë me pyetjen e tretë. Cilët këngëtar do t'a këndojnë këngën e botrorit vitin 2018? Era i Srefi, Will Smith, Eminem. Në njoka. Prejtë shkojmë të ajë, tek mënda. Në shkojmë, hajde prapë. Cilët këngëtar do t'a këndojnë këngën e botrorit 2018? Era i Srefi, Will Smith. A u mendove? Shka meni në zamejash. Shirete Beluli. Shirete Beluli. Bro. Atërës shkojmë me pyetjen e parë, rendin e dish se dish? E dish. Cili reper shqiptar tash më ka brendin e vetë dveshjes? Hajde Buras gjie. Valdrin Saiti. Ale Buras reper nuk ka Valdrin Saiti. Rajshtë e më folke. Hajde. Prebe se pjetjen dhe mi shofish. Hajde me taj. Nojz, bra. Kush e fitoj Oscar për aktorin më të mirë në vitin 2016? Leonardo DiCaprio. Bravo. Shkojmë me pyetjen e tretë.
Në cilin vend të botës do të mbahet botrori 2018? Rusi. Rajdo pak. Rusi. Bra, bra. Atërës nuk e ki fitat 10 euro, fa ndërës qam që i marë pjesë. O, një vëskali dhe mura. Rajdo. Po, pa ki pesa. Shumë të kje. Mu t'i kesi një t'i katra. Një t'i katra, një tresh. Inteligenta. Serios. Pyqe po. E, ama, linja për njerën t'i fitu e 10 euro, Allah. Që si lini? Linja t'i fitu e 10 euro. Mo folni, po. A du është t'apajtish? Po, hajde. Mo, mo, dërrim të në, mo, bëjt për... Merën, shkët, bajt. Ama, mo, mi kalzo. Ama, vësh pyqet, kush është trajneri i Manchester United? A më bitë e moni këti? Nuk e di. Oke, e sa? Oke, e sa? E te më bitë. Hajrë. Cili ka qenë krye qyteti i Jugoslavijës? Nuk e di. E sakte në kjo, vazhdo me treja. Beogradi be ti njeri. Tregoni datën e sakte pa bashkësisë së Shqipërisë. 1999 kujtisa. Qos, qos. Bravo, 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 bravo. Atëherës, shkujem. Noisy? Cili reper tash më ka brendin e vet dveshjes? Noisy. Bravos, bravos. Bravo. Kush e fitoi Oscarin për 2016 për aktorin më të mirë? Leonardo DiCaprio. Ja, ja, e gati. Leonardo DiCaprio. Bravos, buras. Në cilin vend të botës do të mbahet botrori 2018? Rusi. Rusi. Bravo, zburas. Bravo. Bravo. Ai porti. 100 euro. Sa ndale kamerën t'ja marrin parë. Edhe pra të nderuar miq, ishim këtu ka kjo pjesa tjetër. Jon kit sendet këta. Shtaj na të shku pak ka qendra. Të shofim pak andijë ka se sallkëndis rajet. Ne shumë nxefë to haburas. E. Qatë gjim ka sajnë në zefti? Shombem ka sajnë në zefti. Shtaj dullon këta ku kina të kudalin për dit në gjendër. Shofi ma ka dhe një njërgji do t'i fitoj 10 euro. Se kështu më pengaj njërgji më qullin shumë shtremat. Ha? Pyqe parë, cili reper shqiptar tash mo ka brendin e vet veshjes? Raket e vet a gjipon. Noisy. Noisy. Me Noisy. Ta mon puna. Hajde, shkojmë. Pyetja e dytë. Kush e fitoi Oscarin për aktorin më të mirë vitin 2016? Der Kedri. Leonardo DiCaprio. Bro, bro. E, ai ngrau e pia 10 euro, se më duket se i fitoi. Na, më duket po i fitoi. Pyetja e tretë. Do prap do unë, ha. Po. Në cilin vend do të bëhet botrori 2018? Se një shtet. Pra që shumë dhe. Të ndajfim pak. Një shteti mëtë, së zdihet, ftofti mëtë. Rusi? Rusi! Që e dhe teore mërë këtë gjallë! Falemenda, shumë! Publika, falemenda! Ata shë të qenë shtok për neve t'i kesh? Shtok? Qenë shtok? Më mendojnë se kina bërë kalzova njerëzive se ferinë. Falemenda! Hej! A më bashkë Ramazon? Po! E po, marë! Më bashkë në basi iftari! Në basi iftari! Fer kafe, Allah! Raj, raj! Ti arë qështë në basi iftari! Shajtë! Tung! Atër, ne sot kem të medicina. Hello, I'm James. How's it going? Gjibon e jemaj. Gjibon kamermon e jemaj. Shkojmë atje. A jeni hazër? Shkojmë me kuizin. Pyqe po. Në thoni emrin e njërit nga tre themeluesit të kompanis Apple. Steve Jobs. Bro! Bro! Trin. Trin. E shilta. Shkojmë me ditën. Shkojmë me ditën. Kush ishtë gola shënuesi më i mirë në Premier League këtë sezon? Mohamed Salah. Mohamed Salah. 32 gola, buras. Trink e shilta. A më në Angli? A, në Angli. Ali, në gatë, 3.000 km. Vazhdem me 3. Hajde. Kush të fitoje, bëna? Hajde që të shonë. Reali. Unë kallë gjithë. Reali, reali. Pyqe e tretë. Cilit këngëtar e këndojnë këngën e botrorit 2008 majë? Era i Strefi. Po? Që këta, se di tjetër. A koja dhe tjetër shkolla, me? Po, me të rejme dhe që shumë. Atër teleshikus të ndëruar, ne këtë jafë kem të medicina, i pajtëm në zonësit e medicinës, ama, gjimona i dhënojnë gjimnazit, javën tjetër dhe vajmë gjimnaz. Veç në kalzoni kur e kini pushimin e gjatë, dhe vajmë në të ju, shajfëna. Pyqe e parë. Dhe të pajtësh, me. Unë dhe të pajtë, i be, kush i ka mikrofonin, o? Po, hajde. Ave, mu zebat. Pyqe e parë. Kush është treneri i Manchester United? Jose Mourinho. Jose Mourinho, për gjithë e sakë. Pyqe e dytë. Cili ka qenë krye qyteti Jugoslavijës? Shkupi. Nuk e një herë tjetëri. Nuk e një herë tjetëri. Nuk e një herë tjetëri.
Beogradi. Beogradi, për t'i jesak, bra, bra, bra. E treta me 10 euro i ki. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Tregoni datën e sakt të pavarësisë së Shqipërisë. A çkët? Si, veç çkët? Qi festohet një fest e madhe? Pavarësia. Po, më kuro. E Shqipërisë. Këtë duhet ta di, vlla. Pa ti duhet ta di. Slom, vërtet më pak. Të ta vërtet ti. Abe, o vlla, çi festojmë që dalim me flamura si? Këtu. Që dalim me flamura këtu, vlla. Vlla, cilla datë ajo? Sëm kujtohet. Kto afata? Vronë ato... 28 nëndore. Po, sëllë i vjetë? Viti? 1900... E? 12. Bro, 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 bro. Bro, qëja 10 euro? E, bro, pirinjo. Da ba, nga u kësha. La, i mori 10 euro në e shajfë. Se mu zë, bo, që e merin shto? Taj ti kinsh, to ajo në të shtipaj. E, shte. Pika vesh, bro. Pika vesh. Ne erdhëm pi loja, bro. Pika... Kullu ish? Darcin, Tetex. Tetex, e na fitat? Po, tre. Sot pas ka konë dit e marë, qëllo? Në lisë, vella. Ha? Që e nke fitat, e nke fitat. Mas iftari dhe dalish, në kafe, dhe një femën, folirish. E në konfitat, e në konfitat dhe te euro, e në futbol. A po më shku, në nka va darë, se në më fitesh. Ta më puna, bra. Bra, vella. Bra. Dhe shefna. Ha, vella? Hajde, hajde, shefna, bra. Di veta e fitan, prap. E, kini nësë përparoni, ka di veta si sëllë njafë. Kështë e presin boni tre. Falender gjishit me ne, gjimnazi, javën tjetër inat e ju. Shajfna, falender.